Kjo është Bose, Pojani 75 vjeç. Ajo prej 30 vitesh që prej momentit kur I ndërroje të bashkëshorti, shtyn ditët e vetme për balë varezave të rrmajit. Disa vullnetar dhe shoqata janë të vetmi që Bose si kanë ardhur në ndim gjatë kësaj kohe. Tashmë e paralizuar e moshuara nuk mund të dalë nga banesa. Për këto me ndimin e vullnetarve, ka plotësuar dokumentacionet për të shkuar në shtëpinë e të moshuarve, por ende nuk ka marrë një përgjigje pozitive. Vetmia është e keqe. Unë jam edhe sakate, se jam arzua I kam thyë kamen këto. Ti kun virusi e pëtë marrim, që di unë vetë se marrë thyrim këtë me këtë gojë. E moshuara tashmë nuk mund të kujdeset për veten, ndaj kërkon ndim nga shteti. Ajo thotë se I kanë kërkuar që shtëpin të avër në emër të shtetit, nëse do të jetë pjesë e shtëpisë të moshuarve, por një gjë të tillë nuk e pranon. Këm kërku, unë I këm bata në letrë. Pse a thotë se do në më mëtunë parlament, që dojë që të apin përgjigje, në po, në jo. 75 vjeçarja merë pension 12.000 lekë të reja në muaj, pension që si pasaj mjafton për të dorëzuar në azil, ndaj apelon drejt shërbimit social që të kthej një përgjigje nëse do të pranohet në shtëpinë të moshuarve apo jo. Bose Pojani nuk ka fëmi, disa të afërmi jetojnë jashtë vendit, vetmja shpresë për to janë institucionet, ku kërkon ndihmën e tyre për të kujdesur.